Atmosfera në qytetin e Durrësit pas festave të fundvitit duket mjaft e vakët, por ata të cilët nuk kanë nguruar të dalin e të mbushin sheshin kryesor të qytetit janë qytetarët. Këta të fundit tregojnë për mikrofonin ton se nata e ndërimit të viteve u festua mjaft gëzueshëm nga ana e tyre. Shumë mirë ja kalu. E festum ke djali, ke çuni martum, shumë mirë, po erdhëm edhe këtë ke bashkia, ishte shumë bukur. Festa, ishte aq bukur sa skaf, zjarret maja, një kalla bleku mall, shumë mirë ja kalon. Natyrisht çdo vit bëhet ndryshe, si vetëm mendosëm për të shkuar në një kompleks, ngjerëm jashtë zakonisht të kënaqur. Në shtëpi me vajzën dhe me fëmijët e gocës. Kënaqja, si shkoi? Shumë mirë. Edhe programi, sidomos ai i Durrësit, po ti ishi shumë bukur. Natën e vitit të ri kalum shkëlqyeshëm me ku ka më mirë se në qytetin tim të Durrësit. Erdhëm nga dëshira që kemi të shihim, që jemi rritë, jemi lindë, kemi rritë dhe thpinë Durrës, me kalu vitin e ri në Durrës. Gjetëm njerëz të mirë, gjetëm njerëz të dashur, e kalu mirë, shpresojmë që edhe gjithë vitin e ri të jetë akoma mirë për ne. E kemi kalu shumë mirë. Ke çuni, bashkë me fëmijët e çunit, me nusët, gjithë bashku, plus me erdhë dhe goca për vizitë, jemi shumë të kënaqur, shumë të lumtur. Jemi qëndruar në Durrës. Në Durrës, nuk bëhet fjalë, shpitona. E kalum shumë bukur, jemi shumë të kënaqur, e kalum me fëmijët tonë. Për gjatë vitit të ri, ata shpresojnë dhe urojnë për më shumë begati e harmoni në familjen e gjithkujt. Shpresa për një vit më të mbarë se ai që lam pas është urimi i shumë qytetarëve të përcjell nëpërmjet radio-televizionit Adrianet. Natyrisht, ndërsa ve urojmë shëndet, mbarësi, qetësi, harmoni edhe më shumë begati këtë vit të ri. Çfarë prisni nga vitet 2018? Në radhë të parë presim që të kemi qetësi, të kemi shëndet dhe gjithë familjet kenë harmoni në familjet e tyre të ngrofta. I uroj që në shpirt kenë paqe, mbarësi, shëndet, lumturi dhe sa më mirë ekonominë, Ekonomia është kryesore. Besim të shoqëria, po duhet të krijojmë besim edhe të strukturat shtetërore. Sa pa një shtetë fort, e të konsoliduar, është e kotë se cilit për sa vjet që jemi qenë deteshi. Shpresoj që edhe mentaliteti politikës të ndryshoj. Qoftë vit i mbarë për gjithë inshallah, sa më shumë punë, lek, shëndet e gjithë mirat. I urojmë gjithë shqiptarëve. Urojmë që viti që vjen të jetë sa më i mbarë, sa më i lumtur dhe sa më i kënaqur. Sot qendra e qytetit ishte mbushur me familjarë të cilët përgjatë shëtitjeve të ndryshme zgjodhen të kryejnë edhe vizita tek të afërmit e tyre për të përcjell urimet e ngrohta në këtë fillim vit.